Drejtori i policisë së Tiranës Ardian Çipa ka reaguar 2 ditë pas përleshjeve mes bandave të ndodhura në rrugën e Kavajës, ku mbeti i vdekur një person dhe u plagosën 4 të tjerë. Kryepolici i Tiranës mohoi që dy ngjarje të kenë lidhje me njëra tjetrën. Bëhet fjalë për atentatin tek rruga Kavajës ku humbi jetën Arianit Sterio, të cilën po e shikoni në foto të siguruara nga një report, dhe u plagos pajtim Seriani e Roland Meta, si edhe për atentatin të ndodhur në Qafkashar ndaj Emiliano Shullazit. Gatimet paraprake rezulton se të dy ngjarjet nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Policia ka ngritur grupe hetimore drejtuara nga prokurorët, duke filluar që me veprimet e para në ngjarje e çdo veprim tjetër, që po bëhet për mbledhjen e provave dhe fakteve për zbarjen e plotë dhe vënien e autorëve para përgjegjësisë penale. Deri tani, për zbarjen e rrethanave të dy ngjarjeve, motivet dhe autorëve tyre janë shoqëruar në polici. Lidhur me arrestimin efektiv të policisë Roland Mete, Çipa u shpreh se ka ndryshuar rrethanat e arrestimit nga në flagrancë në kapërcim të kushteve të mbrojtjes së nevojshme. Grupi hetimor në kryesimin e prokurorit të prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë ka arrestuar flagrancë punonjësin e policisë Roland Meta për veprim penale kapërcimi kushteve të mbrojtjes nevojshme. Grupi hetimor ka mbledhur të gjitha armët dhe gëzhoja të gjetura në të dyja skenat e krimit për të ekzaminuar në laboratorët e kriminalistikës. 28 orë pas shkëmbimit të zjarrit të ndodhur në rrugën e Kavajës dhe në Qafkashar, ende mbetet mister se kush qelloi mbi Shullazin dhe Danin, ndërkohë që deri tani janë shoqëruar në polici 32 persona për zbardhjen e dy ngjarjeve.